Faleminderit. Faleminderit që pranuat ftesën. Zoti Malaj, qeveria shqiptare arriti të emetojë një eurobond me vlerë 650 milion euro. Këtë borxh qeveria në fakt kryeministri Edi Rama dje nëpërmjet të deklaratës e cilësoi si një sukses dhe si sinjal të një besimi ndërkombëtar për situatën ekonomike ku ndodhet Shqipëria. Po ju vet, zoti Malaj, si një ekspert i mirënjohur në fushën e financave, si do ta cilësonit këtë eurobond? Si qytetar, po edhe si studios, unë dhe qoj pozitive shdo rast, kur Shqipëria arrin të ristrukturoj borgjin e saj me një kosto më të ullës e borgjin më pashëm dhe të ashtim më gjatë në kohë. Por, me përgjësine studiusit, më duhet të theksoj se ne duhet të qartësojmë në këtë rezultati cilë nuk është bërë akoma publik, dhe do të ishte mi që debati të bëj pasit të bëjshim publike termat, cilat mund të bëjnë datë 16, por optimizmi kryeministit ka krijuar një ambient ku kolegët po diskutojnë rezultatit të këtij ankandi. E para ky borxh ishte i planifikuar edhe para pandemisë, pra i deklaruar që në fillim të vitit se qeveria shqiptare për buxhetin e vitit 2020 do të dite në tregje të kapitale për një shumë të caktuar 60 milion, tani 650. Po të kemi parasysh historinë e eurobondeve, që është histori e re në financat publike të Shqipërisë, do të shohim se ato kanë pasur luhatje të ndryshme nga njëra tek tjetra, dhe po të krahasojmë të njëjtin qeveri me ankandin e mëparshëm të 2015-s, ai ka qenë gati me 5.3%, pra shumë lart se rezultati i fundit. Por po të shikojmë treguesit e financa publike, deficitin, borgjin, koston, po të shikojmë tregues të rritjes ekonomike, këto të vitit 2020 janë më të dobta se ato të vitit 2015, shka do të thotë që fati i emetimit të bonove të thesarit varet nga situata në tregun e kapitaleve më shumë se sa nga to që kryeministri i prezanton si rezultatet mahnitshme. Kjo është e para. E dyta, pavarësisht se kostua bie në ulje, bile në vendet me zhvillim tregjesh kapitale, po synohet që nërmjet bankës qëndrojë, duke ullu koston, që njështë mos kenë interes të pusin parat në bankë, por të investojnë ato, po synohet që kostua e borxhit edhe për koston afatgjatë të shkojë deri në zero. Por për ato vende që janë shumë zhvilluar dhe tregjet e kapitaleve kanë besueshmëri më të lartë. Besueshmëria është një element shumë i rëndësishëm. Unë mund të përmend një rast që Austria ka një borxh publik 3 herë më të lartë se Bullgaria, por Austria e tregton me një kosto shumë më të lehtë borxhin publik, gati 2 herë më lehtë se Bullgaria. Pra është perceptimi që kanë investitorët, ata që blejnë këto letra me vlerë, tek shtetet, aq më tepër që bëhet fjalë për një borxh publik. E ritheksova këtë analizë jo për të zbehur çfarë po bëhet, por për të ndërgjësuar qeverin që nëse do duhet që të kemi një situatë më të mirë të borxhit publik, ulja e normave të interesit duhet vinë nga rezultatet që arrim ne në rritjen ekonomike dhe në menaxhimin e financave publike. Sepse po të shikojmë tërmetin me rreth 850 milion euro, po të shikojmë edhe impakti negativ të pandemis, ne do të kemi një rritje të shpejt të borxhit, i cili sigurisht do kërkoj një strategji të qartë se si mund të përballohet më mirë pa vrarë rritjen ekonomike dhe pa rritur taksat për taksa pagusit. Zoti Malaj, pse në këtë moment u mor ky borxh? Si pas jush? Unë mendoja se nuk do të ishte një situatë e mirë, por rezultati tregon që tregjet e kapitaleve tani, pra ne dim nga globalizimi, para në tërësi është krijuar. Problemi është që ajo është e përqendruar në pak duar dhe bankat e mëdha që janë si thuaç blerëse e bonën thesarit të qeverisë shqiptare, janë agresive në këtë periudhë për të gjetur mundësi si të investojnë paratë e tyre. Dhe në këtë aspekt, ndoshta nuk është ambienti që ne mendojmë se mund të ishte shumë i vështirë, por ekspertët paralajmërojnë që kriza, e cila do të çojë rritje të borxhit me rreth 30% mesatarisht, pra një vend që ka 100 do të shkojnë 130%, një vend që ka 70 do të shkojnë 100, do të duhen paratë më dha nga tregjet e kapitaleve për të lehtësuar koston. Gjithmonë problemi shtrohet te kostua, po të kemi rastin e Greqisë, kostua e borxhit sa ishte disa herë më e lartë se kostua e borxhit të eurozonës, dhe pikrisht kostua e borxhit e çoi atë në një krizë pasaj të më të thellë ekonomike, financiare dhe politike. Kështu që duhet i paraprim situatës. Pra qeveria duhet na qartësojë ne në cilët tregues
Ajo mendon se ka përmirësuar menaxhimin e financave publike dhe për këtë arsye tregjet janë bërë më optimiste. Apo thjesht tregjet janë duke kërkuar investime të ndryshme ku bonat e kësaj të çdo shteti konsiderohen investime të sigurta. Pra ju po thoni se borxhi do të rritet. Sa pritet shkoj sipas jush? Kemi sinqer, domethënë ne nuk e dim akoma, aq më tepër edhe me lajmet e fundit që po marrim, se sa thellë dhe sa gjatë pandemia do ta godasë ekonominë shqiptare. Parashikimet që janë bërë për ekonominë shqiptare nga institucionet financiare ndërkombëtare, Banka Botërore, FMN-ja dhe Bershi, lëvizin që në vitin 2020 ne do të kemi një rritje ekonomike minus 5 deri në minus 9. Unë nuk do të besoja që do shkojmë deri në minus 9, por në qoftë se presioni psikologjik vin që ka risk për të kthyer pandemia dhe ka risk pasaj për të kthyer mbyllja në vetvete e një vendi që ka dëmton gjithnjëherë më thellë ekonominë dhe buxhetin, ajo mbetet për të parë. Pra, kalkulimet janë të përafërta, edhe një element shumë i rëndësishëm që qeveria duhet bëjë një transparencë të gjithë borxhit që po merr, sidomos pas tërmetit e deri tani, sepse ne nuk e dim strukturën e paketës prej 800 milion euro, sa presaj është borxhi but dhe sa presaj është borxhi me kushte tregtare. Sepse dhe FMN-ja që na dha 189 milion euro borxh, ajo aplikoi terma tregtare me interes 4%. Kështu që ne duhet të dimë në qoftë se ky borxh patjetër do rritet dhe nuk mund të bëhet fajtore qeveria që kur ngjec ekonomia borxhi rritet. Dhe aq më tepër që dy goditet janë jo për fajt të qeverisë, tërmeti dhe pandemia, por transparenca e komunikimit për të ditur sa rritet borxhi, me ç'a koste do merret borxhi dhe si do menaxhohet ai, të paktën në këmbështim e patmes. Nuk po them për 2029 apo për 2030. E qartë. Ndërkohë, çfarë efektesh do të sjell ky borxh në ekonominë e vendit, marrja e eurobondit pra me një interes prej 3.62%? Unë besoj që nuk është se do sjell në një impakt të madh, duke ditur tërsin e borxhit publik që ka qeveria shqiptare, që ka Shqipëria dhe që është rritur shumë këto dy vitet e fundit, nuk është se do sjell një impakt që do na lehtësoj barrën me cilën do të përballemi në të ardhshme. Jep një mesazh pozitiv për tregjet dhe jep një mesazh pozitiv për investitorët e huaj. Dhe në qoftë se ne do të arrim të ka përcejmë krizën që aktuale që kemi në parlament dhe në qoftë se Bashkimi Evropian do të marrë vendimin për hapjen e negociatave, bazuar në eksperiencë e vendeve të tjera të linjës që u bën antarë të Bashkimit Evropian, mund të kemi një rritje të shpejtë të fluksit të investimeve të huaja, të cilat janë shumë të domosdoshme, jo thjesht për impaktin në të ardhmen që krijojnë ekonomi, por në impaktin që krijojnë në ristrukturimin drejt produktivitet më të lartë të ekonomisë shqiptare. Pra, nuk do ta shikojmë thjesht si aritmetik koston e një borxhi, por do ta shikojmë edhe në ndikimin që ai ka tek investitorët potencial, në tregjet e kapitaleve dhe tek investitorët në investime të mençura, po dhe investime drejt sektorit më produktiv në ekonominë shqiptare. Në krahasim me vendet e tjera si të rajonit, si për shembull Serbia, si u duket interesi që e ka marrë Shqipëria Eurobondin? Unë do të bëja një kërkesë publike që kuprantarët e qeverisë që dhe për nesi studios nuk na jep në një perceptim, ndryshimi me plus apo minus disa përqindje presje dhjetore të kostos së borxhit që merr një vend në raport me një vend tjetër. Ajo që ndryshon nga Serbia me Shqipërinë është që pas vitit 2013, Serbia realizoi disa reforma të rëndësishme dhe reduktoi ndjeshëm borxhin publik duke ulur atë në nivele të kënaqshme sipas vlerësimit të FMN-s dhe Bankës Botërore. Gjë që e cila nuk ndodhi në ekonominë shqiptare, nuk kemi në një vit ku të ketë ulje borxhi, përgjithsisht borxhi ka ruajtur trendin rritës dhe më kritik është fakti që ka humbur kredibiliteti të dhënave që jep qeveria. Dhe këtë duhet ta bashkoj dhe me shqetësimin tjetër për impaktin negativ të koronavirusit në ekonominë shqiptare. Ne dëgjuam kryeministin që në mënyrë të përsëritur kërkonte të na binde që menaxhimi i pjesë shëndetësore të koronavirusit në Shqipëri hynë në 5 vendet më të mira në botë. Por tani që po shikojmë që Gjermania, Italia, vende të tjera të Evropës dhe jo vetëm të Evropës, po hapin tregjet e tyre ndërmjet linjave ajrore, Shqipëria nuk përfshihet në një nga vendet në listë, por është trajtuar në një grup të dytë vendesh, çka ka ngrënë një shqetësim për kredibilitetin e shifrës, sepse unë nuk besoj te dashamirësia e qeverisë gjermane për ta ndihmuar Shqipërinë dhe Ballkanin të dalë nga kjo krizë e rëndë. Kur puna te elementi shëndetësor, prioritare mbetet kredibiliteti i shifrave. E qartë. Ndërkohë që si duhet të shpenzohet
dhe të menaxhohet sipas jush ky Eurobond? Pikërisht ne borgjin analistët e studiosit e ndajmë në dy grupe, borgji shëndetshëm, i cili investohet në ata sektor të ekonomisë që krijon më shumë të ardhra, dhe në qoftë se ndërmjet borgjit ne bëjmë ekonominë më konkurruese, me rritje më të madhe dhe na lejohet rritja të ardhme në buxhet, ne kemi burime për ta shkruar borgjin. Në ky është borgji shëndetshëm. Por në qoftë se marrja e borgjit dhe përdorimi i tyre për partneritete publike, private, preferenciale, apo për projekte të cilët nuk redukojnë kostot në ekonomi që të rritet aktiviteti për biznes apo të rritet interesi për biznes, por përdore në mënyrë jo të mëngjur, jo racionale, jo të përzgjedhur thellësisht në mënyrë profesionale, kritikë kjo e adresuar nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, kur në një nga raportet e tij theksoi se qeveria shqiptare në mënyrë Ministria Financave nuk kanë kapacitetet nevojshme profesionale të bëjnë përzgjedhje të kujdesshme për investimet cilat financohen nga të borgje. Dhe në qoftë se borgji merret dhe nuk realizon një ekonomi me rritje më të rritje të ardhme në buxhet, ai kthehet në një borxh që mbret ekonominë. Pra ekonomia rritet më pak, ekonomia mund të rëndohet nga interesat e borxheve, preket stabiliteti financa publike dhe siç ka ndodhur në vendet e tjera, borxhet jo të shëndetshme janë një barë rënd dhe ato çojnë drejt një krize e cila lidhet pasaj me paketa antikriz, që janë paketa financiare, që sinonë të rritje të ardhme dhe shkurtimi shpenzimeve. Ndërkohë, zoti Malaj, dje kryeministri Edi Rama gjatë konferencës për shtypu shpreh se marrja e këtij eurobondi inkurajon qeverinë si dhe garanton planin kombëtar Shqipëria 2030. Keni ju një koment? E parë dhe mbi të gjitha, marrja e këtij borxhi nuk mund të siguroj një strategji 10 vjeçare. Unë e mbështes faktin që ne duhet të dalim nga planet pas shkurtat të zhvillimit. Është mirë që Shqipëria të ketë një strategji kombëtare 10 vjeçare, që jo vetëm të shkruhet bukur dhe të ketë atë bashkimi me figura dhe me grafikët, por të ketë indikator të matshëm çfarë do ndodhë në ekonomi me rritjen, sa më lartë, sa më qëndrueshme, sa më drejtë do të ajo, çfarë do ndodhë me tregutit e kohezionit social, sa do bie papunësia, sa do redukohet numri i vajzave dhe sa do kemi ne mundësi ta shpërndajmë më mirë përfitimin nga rritja ekonomike të gjithë grupeve sociale, që të mos na reduktohet klasa e mesme dhe të mos na rritet klasa e varfër. Dhe në këtë aspekt, pasaj do të ketë edhe tregues konkret se ku do shkojë qëndrueshmëria e financave publike të Shqipërisë në 10 vite. Pra si do të arrihet ajo, cili dohet niveli pranueshëm, sepse qeveria ka ndërhyrë në ligjin e menaxhimit buxhetor dhe ka thënë ne do kemi politika financiare pa deficit primar, që ta ulim borxhin publik dhe në 45%. Nivel 45% është alogjik, është jo profesional, është thjesht një target për të shitur në marrëdhënie me publikun, por në asnjë rast Shqipëria nuk do ta ketë nevojshme të ketë borxh publik deri në 45% të GDP-s. Me raportin e tarë që kemi ne dhe me eksperiencat e vendeve të tjera, një borxh, domethënë 2.2 herë më i madh se të ardhat, nga 55 dhe në 59% duhet të jetë situash borxhi i shëndetshëm, i kushtozuar dhe nga mënyra se saj, si ai përdoret. Lidhur me këtë plan që është 10 vjeçar, ka detyrim qeveria ta bëjë transparent. Duhen nxitur studiosit, akademikët, grupet e interesit, ekspertët shqiptarë brenda dhe shqiptarë, për të dhënë opsione alternative, dhe për mua do të ishte mirë që dokumentit të kalon dhe në parlament. Siç nga rotacionin politike, vëndi do të kishe disa kolona, ku do të mbështete në 10 vjeçar, dhe partit politike, në varsin nga rotacionin politike, mund të ajustoni element të këtij plani, sidomos qita do ishte në implementimin e sukseshëm të tij, sepse plan nuk është se ka më plane strikte ideologjike që janë strikte të majta apo të djatha, më shumë ato varen nga objektivat sociale dhe nga ekipet, çfarë kredibiliteti dhe çfarë profesionalizmi kanë ekipet që angazhohen për të implementuar planin tilla. Kam dhënë një sugjerim që për ta përmirësuar mënyrën e bërit politik në Shqipëri, do të ishte mirë që opozita mund të ndërtonte dhe ajo një plan alternativ 10 vjeçar, se të pretendon të vinë pushtet, e të jetë mundësi edhe studiosve të kontribonin në saktësimin e objektiva dhe saktësimin e politika që bëjnë ato të sukseshme. Intra që ndosha është e fundit nuk është mirë dhe qeveria duhet të vetë largohet nga ideja se çdo gjë që bën më shumë është e interesuar si ta paketojnë në marketingu me publik se sa çfarë përfaqëson në realitet.
Unë nuk di në një përpoj ndërkombëtare që një fond të bëjë një strategji 10-vjeçare dhe kryesi apo ministrat të dalin në mënyrë spontane dhe të prezantojnë element të këtij plani, siç është falja e tatim fitimi për gjizesën e vogël, një shifër simbolike për 10 vjetë, apo heqja të vëshës dhe element tjerë. Plani duhet jetë unik, duhet jetë mirë pregatitur profesionalisht, duhet këtë transparencë maksimale në fazat e prezantimit, dhe duhet kalojmë një rezolut në Parlament të mbetet si një dokument në historinë e strategjive që ndërton një vënd për të përbalu me sfidat e tia fargjata. Me gjitha të zoti Malaj për ta përmbyllur, pas marjes së këti eurobondi, ju si e shihni ekonominë e vëndit? Që të jemi sinqert, ne nuk do bëjmë në një përjashtim, konkluzioni që pas kriza vëndë e mdarin gjithë një të vatër, pa tjetë që do nga prek edhe ne. Sfida me e madhe është sa shpejt ne do të ringrihemi, për shumë Bezhi thotë që në qovë se rënja është minus 9%, Shqipëria në 2021 do të rritë 10%. Është pa mundu në qovë se nuk bëhet efikas pjesë me e madhe paketës së përmetit, sepse ato janë fonde drejt për drejt në ekonomi reale, dhe sa më mirë qeveria ti absorboj ato dhe ti bëj efektive, aqë më shumë ushqet rritja ekonomike dhe nga këj buri. Që që në këtë aspekt, unë mendoj që përgjeshmëria për çdo ligj dhe përgjeshmëria për çdo shpenzim, investim apo borx është ajo që duhet jetë parso. E rëndësishme shumë në është krimi i besimit. Pra, a krijohet një besim i ri, a do të vazhdojmë me krizat politike, a do të cilohet kriza ekonomike dhe sociale, to janë sfidat cilat duhet janë realisht diskutimi për atë që duhet bëjmë më mirë së pak. Sa politike shqiptare, po jo edhe aktorët e tjerë ekonomik në vend. E qartë, faleminderit zoti Malaj për këtë komunikim që patëm së bashku. Faleminderit. Tani do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, kthehemi vetëm pas pak.